shtetet perëndimore nuk i lejuan diskutimet për fushatën bombarduese të NATO-s kundër Serbisë në seancën e SHN-s së Këshillit të Sigurisë. Rusia, aleate e ngushtë e Serbisë, kishte kërkuar futje në agjend të pikës e emërtuar kërcënime ndaj paqes ndërkombëtare dhe sigurisë, me rastin e 25 vjetorit të bombardimeve të aleancës, por SBA-ja, Franca dhe shtetet e tjera abstenuan në votim duke e parandaluar diçka të tillë. Ato argumentuan se agjenda e takimit duhet të miratohej nga të gjithë anëtarët, ndërsa akuzuan Rusin se po shfrytëzonte ngjarjen për të nxitur përçarje dhe destabilitet në Ballkanin Perëndimor. SBA nuk ka asgjë për të fshehur lidhur me mbështetjen ndaj operacionit të NATO-s në vitin 1999. Veprimet ishin të nevojshme për të dhënë fund pastrimit etnik në Kosovë, por diskutimet që kërkon Rusia kanë të bëjnë me përpjekjet e Kremlinit për të minuar stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, për të nxitur tensionet rajonale në mënyrë që të përmbush ambicjet e veta për destabilizim të rajonit, potencoi Robert Uhl, ambasadori i SBA-s. Ambasadori rus në OKB, i cilësoi ndërhyrjen ushtarake të aleancës, një shkelje të madhe të ligjit ndërkombëtar dhe të kartës së OKB-s, duke i quajtur luftëtarët e UÇK-s banda kriminale. Ai tha se ngjarjet e asaj kohe dhe shkatrimi i një shteti sovran sipas tij ka çuar në situatën aktuale në Kosovë ku gjërat janë përkrejsuar.